Tirana më së fundi krenohet për shumë gjera, së fundi me parqe lodrash, me mbjellje pemësh, e me shumë gjera tjera. Por një nga gjerat më kryesore që ka Tirana këtë moment është parku i liçenit. Jo vetëm që ka shumë pemë, jo vetëm që jep shumë oksigen Tiranës, si ne dikur nuk e kishim të lloj oksigeni, sepse kemi parë si ka qenë Tirana dikur dhe e shohim si është tani. Për sa i përket dhënës sportive, që këtu stërviten shumë njerëz, këtu marrin shumë oksigen, por stërviten edhe shumë fëmijë të vegjël. Është një iniciativë shumë e bukur, një kënaqësi për mua, sepse është hera e parë që mbjell një pemë dhe faktikisht duhet të marrim sa më shumë këto iniciative për arsye se edhe sa më shumë pemë ketë edhe qyteti, aq më bukurie jep qyteti.